Zona malore u ngret në leshje si mundësi për zhvillimin e turizmit, nuk mungojnë të huaj që zgjedhin dhe udhtojnë prej natyrës së egër dhe peizazhit, e kjo ka bërë që të banorët të mendojnë për ndërtimin e njësive të shërbimit. Shqetësimi kryesor ka qenë infrastruktura rrugore e cila ndikon në tërheqjen e vizitorëve dhe turistëve, por edhe në rikthimin e banorëve për të investuar. Ka turista që vijnë, kalojnë, është rrugë kalimi, është, por rruga ka qenë e keqe momentalisht, që ato u ban, pjesa tjetër mirëditëse këta me Shkodrën është shumë e keqe rruga. Domethënë, kalojnë me motor, makina, vinë jesin këtu prishin. I nimojmë, i bëjmë me hikë, shumë gjana. Kërë që avinë kërësisht? Me kalu, me dalë me pa venin, me pa zonën, që janë zonë shumë frekumentume për njërzit edhe për turista që vinë. Ka si dhe mas të ashti që ka fillu rruga, po vinë shumë vizitarë. Edhe janë shumë të nashën me ambientin, me zonën, zonë e mrekullukë, me thonë. Vinë Gjermanë, Francezë, Italianë, edhe po si që këshivni vetë, po bën një mrekulli rrallë këtu. Është zonë turistike të dalë, po vjen dhe asfalti. Këtu është vend shumë i mirë. Ju vetë po angazhoni? Po, pa tjetër, unë angazhojmë, po nërtoj një shpi, edhe kam ca blit, kam ishin e sa kërshere blit, si mërëm. Edhe mundohet me punu, me jetu. Bashkia Leshës po ndërhyn pikërisht për rekonstruksionin e rrugës. Janë 6 km rrugë në cilën po ndërhyet dhe do ndihmojë në zhvillimin e turizmit. Është rrugë prej 6 km që ka pas ngel kështu si pjesë e pabar. Tashmë siç e shikoni është në punim dhe së shpejti do të bëhet. Kuptohet nuk ka ngut për ta kondicionuar me datë zgjedhësh me këto, por ajo që ju kërkova është cilësia. Kjo zonë, duke qenë se ka pas qenë zonë izoluar, tashmë kuptohet se me resurset e veta bëhet më aksesueshme, më rriten mundësit për investime, për ta zhvilluar si zonë dhe për të rikthyer shumë vetë që janë kanë ikë nga këtu, por që kanë nevojë të vinë këtu edhe nga jashtë edhe nga Lezhë. Unë ngrej është një zonë e fokusuar te bujësia, por së fundi po ri për të rinë edhe sektorin turizmi duke parë interesin e vendasëve dhe të huajve për të ulëtuar drejt saj.